Doja të dilja pak te anestezioni, a thuhet lokal, apo... Anestezioni si regional. Regional. Po. Anestezioni regional... A është me pak i rrezikshëm? Po, qëre, 100% sigurt së është asë një loj. Asi dhëmbit. Asi dhëmbit, asi nuk është që s'ka 100% sigurt, sepse i dhëmbit e përmendet anafilaksa që ndodhë më kushtu me jetë. Anafilaksa në ndodhë dhe neve në anestezion që mundet me kushtu me jetë. Mirë, po, është, për shumë, anestezioni regional, një janë disa loje, për i përmendive që të kryesorët. Është anestezioni spinal, është anestezioni epidural, edhe bloqet periferike, kur të vynë më punu një me një ekstremitet, më thënë pijet dhe qajo pjesë. Qajo pjesë. Anestezia vete ka fjallin prej greqishtë së vjetër, që është anë pa dhe estezia pa ndjesi. Më thënë që zgudzën më pas ndjesi. Janë shumë sigurta, kur aplikohen si duhet, janë shumë sigurta. Mirë po, dhe aty ka komplikime. Për shembull të bloqet periferike, lëndimet e nervave, në krejtë botën janë problem. Sepse që aty kalon nervin, na tentoj me shku deri afër nervit, po mos me prek nervin. Do thotë lëndimet e nervave janë të mundshme përkundër gjithë teknologjisë që është zhvilluar që tash bëhen në krejtë botën me ultrazo, po në botën e zhvilluar më bëhen përmes ultrazonit që mund identifiku sakt vendi ku po injektohet anestetiku. Sa i përket anestezionit spinal, është ekstremisht i sigurt, pra aplikohet si duhet, pra po them... Gjithmonë. Aplikohet ka një përdorim të gjerë, thashtë të operacion që bënë në pjesën e kërthisës. Aplikohet shumë edhe është anestezioni ma falenderusi më shumë në ginekologi, në obstetrikë. Edhe kështu që ju kisha bo apel të gjitha grave shtazone, ose që kanë me lindë, që mos ta refuzojnë, sepse anestezioni përgjithshëm të grotë qëta zonë është ekstremisht i rrezikshëm. Ka shumë rrezikshmëri. Prandaj duhet patjetër të pranojnë të nështrojnë anestezionit spinal. Të lëmesh duhet provojnë lindje normale, nëse lindja normale nuk rekomandohet për asyje, po në rastet kur duhet. Për rastet që duhet bëhet me operacion. Për kunder këtë rreziqeve që i përmende, një pjesë shumë e mirë e anestezionit spinal të lindjet është edhe je me operacion, edhe e shep bibën kur qanë, e shep ki momentin, e nxen momentin, unë e kom përjetu vetë, shë që nuk e kthejme asgjo.